إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وبعد. Falendrimet, lavdërimet, adhurimet tona qofshin për Allahun krijuesin absolut. Paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin shembullin e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër besimtar, Allahu krijon çfarë të doj dhe nga ajo që ka krijuar zgjedh çka të doj. Kështu Allahu i lartë madhëruar nga ajo që ka krijuar në aspektin e ditëve, e ka bërë që dita e xumat të jetë dita më e përzgjedhur e tij, më e veçantë e javës është kjo ditë. Ndërsa në aspektin e vitit, ndër ditët që i ka dalluar Allahu i lartë madhëruar, janë ditët më të mira të vitit për të cilat pejgamberi alayhis salam kështu ka treguar. Janë këto të cilat ne sot po i jetojmë, ditët e Dhulhijhes, ditët e para, 10 i parë. Ndërsa nga këto 10 ditë të këtij muaji më e zgjedhura, sipas një mendimit të dietarëve, është dita e Arafatit. Nga kjo që Allahu Azza wa Jall ka zgjedhur dhe ka dalluar këtë ditë, është se fillimisht është betuar në këtë ditë. Wash-shaf'i wal-watr, pasha çiftin dhe pasha tekun. Allahu është betuar në këtë formë. Ibn Abbasi, ky sahabi i madh, kur e ka komentuar këtë ajet të Kuranit, ka thënë se kur Allahu është betuar në qift, është betuar në ditën e Kurban Bayramit, pra që është dita e 10 e këtij muaji. Dhe kur është betuar në tekun, kur ka thënë pasha tekun, ka pasur për qëllim ditën e Arafatit, e cila është dita e 9 e këtij muaji, pra këtyre ditëve të cilat po na presin. Dhe kemi treguar disa herë dhe kemi potencuar se kur Allahu betohet në diçka, ajo tregon madhështinë, vlerën dhe rëndësinë që ka ajo në të cilën është betuar Allahu në të, për shkak se Allahu nuk betohet në diçka që nuk ka vlerë. Gjëja e dytë që është dhe tregon rëndësinë e kësaj dite është se në këtë ditë Allahu i madhruar e ka përsosur fenë tonë, dinin Islam. Një dialog të cilin e ka pasur Omeri radhiyallahu anhu si pres i besimtarëve me një nga jehudit që i ka thonën që muslimant e keni një ajet që nëse çaj ajet i Kuranit kish me na u shpall neve jehudive, atë ditë do ta merrnim si ditë feste, do ta konsideronim ditë feste për shkak të madhështisë që përmban ky ajet. Dhe kur e pyet Omeri radhiyallahu anhu atë hebreun, i thotë se për cilën ajet e ke fjalën, ai tregon thotë el-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ajet në të cilën Allahu i lartë madhruar ka thënë: sot përsosa për ju fenë tuaj, plotësova ndaj jush dhuntin time dhe zgjodha që Islami të jetë feja juaj. Omeri radhiyallahu anhu në këtë momente i përgjigjet këtij jehudiut duke i thënë se pasha Allahun, ne muslimant e dim se cilat ditë ka qenë ajo dhe në cilin vend kemi qenë. Thotë kjo ditë ka qenë dita e xumë dhe vendi në të cilën ne kemi qenë kur u ka shpall ky ajet pejgamberit alayhis salam është momentet e ditës së Arafatit. Pra i dërguari alayhis salam ka qenë në Arafat kur është shpallur ky
ajet i Kuranit që ka treguar se feja jon është fe e përsosur. Kur themi e përsosur, këtu i largon gjitha dyshimet se dikush që vije me vonë mund tregohet me i mençur të shtoj diçka nga ajo fe. Gjë tjetër që e karakterizon këtë ditë është se në këtë ditë Allahu Azza wa Jalla shlon begatitë të mëdha, begatitë të cilat nuk janë në kohrat e tjera. Dhe ndërto është se Allahu i fal mëkatet e robërve të tij. Ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nari min yawmi Arafa. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk ka ditë në të cilën Allahu liron më shumë robër nga zjarri sesa në ditën e Arafatit. Dikush mund me mendu se ky hadith i pejgamberit alayhis salam flet vetëm për ata të cilët janë në haxh, duke kryer ritualin e haxhit dhe gjenden në Arafat. Mirpo dietarët kanë thënë se ky hadith i pejgamberit alayhis salam i përshkruan të gjithë besimtarët musliman në të gjitha vendet të cilat ata jetojnë. Gjë tjetër që e karakterizon dhe tregon vlerën e madhe që ekziston në këtë ditë është agjerimi i saj. Dhe për këtë Allahu Azza wa Jalla shpërblen jashtëzakonisht shumë ata të cilët e agjerojnë këtë ditë. Këto e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë siyamu yawmi Arafa, agjerimi i ditës së Arafatit. Inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu wa as-sanata allati ba'da. Ka thënë unë shpresoj tek Allahu se agjerimi i kësaj dite i fal mëkatet të cilat janë bë vitin e kaluar dhe vitin që vije pas. Pra një ditë agjerim falen mëkatet e 2 viteve që njeriu i bën. Pra kush shpërblen kështu? Është vetëm Allahu i cili me gjerësinë e madhe të rahmetit të tij i shpërblen robërit e tij në këtë mos. 17 orë agjerim falen mëkatet e mbi 710 ditëve të cilat i ke bërë. E sa janë që ato mëkate me janë nisë me numru? A ka dikush mundësi me i numru këto mëkate të cilat janë bërë për gjatë këtyre ditëve? S'ka mundësi. Në mëkatet e tona s'kemi mundësi me i numru mëkatet ditore që i bëjmë. Ose në 24 orëshin tonë, e mos të flasim mëkatet e këtyre 2 viteve e kaq shumë ditëve të cilat bëhen në tonë. Ndërsa që të gjitha falen në momentin që besimtari reflekton duke kryer këtë adhurim, pra agjerimin e kësaj dite, Allahu e shpërblen në këtë mos nëse tregon këtë përkushtim. Kjo ditë është ditë e lutjeve dhe e dhikrave, përmendjeve të Allahut të lartësuar. Dhe ka treguar pejgamberi alayhis salam se edhe kjo është nga gjërat me të cilat karakterizohet kjo ditë, e që nuk është një adhurim i veçantë, mirë po është që tregon një vlerë më të madhe në këtë ditë nëse besimtari përkushtohet me dua. Khairu duai duau Arafa. Ka thënë pejgamberi alayhis salam duaja më e mirë është duaja e cila bëhet ditën e Arafatit. Edhe kjo është si për haxhit, ashtu edhe për ata të cilët janë besimtar musliman në të gjitha vendet ku jetojnë. Dhe thot pejgamberi alayhis salam në po të njëjtin hadith: "Wa khayru ma qultu ana wan nabiyyun min qabli", fjala më e mirë që e kam thënë unë dhe pejgamberët e kaluam, domethënë përpara meje që kanë qenë, thot është fjala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Në këtë ditë është e udhës që kjo fjalë të shtohet më tepër. Nderuar besimtar, kur i bie kjo ditë, pra kuptojmë se çfarë vlerë paska. E sidomos ajo që po e karakterizoj ka këtë ditë, e që qenë ka agjerimi i saj, kur i bjen? Kjo ditë i bjen ditën e martë. Andaj një përkushtim kaq i vogël, me disa orë nuk bën me të ikë kurqysh pa e shfrytzuar. Për shkak se je i nevojshëm për ta, dhe nevoja jote është shumë e madhe, nga se njeriu nuk e din se kur e lëshon këtë dynjë. Dhe njëkohësisht themi se prej tash bën e jetë për me agjeruar, se ne nuk e dim kur e japim, kur ja dorëzojmë amanetin Allahut të madhruar. Po e pa të njëjtin që nga ky moment kur po e dëgjon këto fjalë dhe këtë hutbë,
e bane një se ditën e martë e kemi agjeru, e të gjeti vdekja, për para se me ardhë këtë ditë, ti do të shpërblehesh edhe duke qenë varrin tënd do të shpërblehesh sikur me agjeru çdo ditë. Për shkak se veprat shpërblehen tek Allahu në bazë të njetit të tyre. Ose nëse në këtë ditë e ke pas synim, e ke pas njetin për me agjeru, por se muresh ose udhton, atëherë shpërblimin do ta kapësh në bazë të njetit që ke pas. Andaj bëje njet për shkak se në secilin variant del fitues dhe përfituesi i këtij adhurimi dhe këtij shpërbimi të madh që Allahu përmes pejgamberit alayhis salam e tregon këtë gjë. E lutim Allahun që të na bëjë prej atyre që i kapin këto vlerat të mëdha, këto shpërblime të cilat nuk vijnë çdo ditë, por janë shpërblime sezonale dhe janë adhurime të cilat me pak përkushtim Allahu shpërblen jashtëzakonisht shumë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.